që ka qenë babi mirë, familjari mirë, mek i mirë, besoj që e ka dëshmu edhe. Njona për brenga ti gjatë gjithë kohës a ka qenë edhe i smut, ka qenë që shokët e ti të idealit, të luftës, jënë të majtë pa drejtësisht. Ka mbetë dhe do të mbetët emblem e besnikërisë. Jemi në shtëpinë e komandant raketës, ku tashmë janë hapur dyert për ngushëllim. Dekja e komandant raketës ka pikluar mjaft shumë shokët dhe dashamirët e tij, sidomos shokët e idealit. Madje për vdekjen e raketës duket se është pikluar mjaft shumë edhe presidenti Hashim Thaçi, i cili nga Haga ka dërguar një mesazh për familjen e tij. Madje ai ka dërguar edhe një kuror me lule, ku si mbishkrim në të ishte: "Nuk më prit edhe pak raketë ashtu siç më prisje gjithnjë."Shumë e vështirë me folë për vdekjen e prindit, sidomos një prind që ka qenë babi jam, që ka qenë babi mirë, familjari mirë, mek i mirë, besoj që e ka dëshmu edhe kalimi ti në botën tjetër, me na dëshmu sa shumë shok, sa shumë meq ka pas. Ka qenë njëri urt, njëri but, po me zemër shumë madhe, njëri human. Ka pas miqësit madhe, njëri i afërt me shtresat e larta të politikës. Rëndësinë e babit kena ditë gjithmonë, na si familje, jena rritë qatë frymë, sigurisht edhe ajo rritë për prindve që i ka ndonë qatë frymë. Ka vazhdu mi trashëgu, besoj edhe shpresoj shumë që mi arrujt edhe na. Njona për brenga ti gjatë gjithë kohës a ka qenë edhe i smut, ka qenë që shokët e ti të idealit, të luftës, jënë të umajt pa drejtësisht. Gjatë gjithë kohë shka qenë i brengës të që ka me ndodhë dhe njëna pi brengav kryesore që edhe njëve në shqetësën është që ai nuk është mu dhe situata kam bërë shtu. Kontakt kam pas, kontakt të vazhdushëm, ka kontaktu edhe dhe hëshem, na që shtu e kemi qujtë, babi ju interesu gjatë gjithë kohës, kam pas kontakt vazhdushëm. Nena ka bashku një vlerë sublime, që ka qenë lufta për lirinë e Kosovës. Pastaj, jeta pas lufte ka qenë një amanet, i bartur nga ata që janë fliu gjatë luftës, qoftë dëshmor, qoftë viktimat dhe gjitha kategori tjera, për të ndërtuar të vlerat lirisë, ka mbet dhe do të mbetet emblem e besnikërisë. Dhe më thanë, 30 vite tjesh për kra, lidhje që ka bërë gjitha proceset, qoftë para luftën, qoftë luftën dhe proceset e ndërtimit shtetit dhe vlerat të luftës, është sfidë e madhe, tregues i madh i një njeriu që ka bërë vlera unike të karakterit dhe do të mbetet simbol i besnikërisë dhe model edhe për brezat edhe për fëmijët e tij se si jetohet, punohet për atë. Kem në ngushëllimet e një burri të madh tyne Trojeve, Xhavit Ferizi ka lënë emrin dhe gjurmë në historinë tonë më të re, ishte pjestar i pandashmë i shqiptarëve të Kosovës, ishte bashkëpunëtor i ngushtë i presidentit Hashim Thaçi, ishte një familjes mirë, punë dhe vlera, sakrifica të sublime, na ka bërë me kujtuar me ndërru veprat e madhore, punën e tij, angazhimin, qoftë i lehtë kujtim për të, inshallah Zoti është problem.